le të flasim me një ekspert të çështës apo jo. Po po, dhe përshëndetje, kemi në lidhje të drejtë për drejtë zotin Ermal Telhaja. Mirëmëngjes Ermal. Ekonomist. Mirëmëngjes. Faleminderit për nisjen e javës kaq qeto, edhe është e dukshme në fytyra tuaj shkëlqimi për marrjen e lajmit për hapin e kafeneve, se s'do kishte kuptim ndryshe emisioni i emërtuar me. E ke fjalën për Flavion, besoj më shumë. Dgjoj Ermal, tani e para njëherë përveç faktit se është tek të dy tre. Faleminderit. Përveç se është e çuditshme fakti që kemi grupime të ndryshme që deklarojnë fatura të ndryshme humbjesh, edhe pse jemi mësuar në këtë vendin ton, jo vetëm në aspektin turistik, por e gjithë ekonomia e vendit, pjesërisht prodhimi dhe tregtimi i mallrave ushqimor, po mbijetojnë në fuqishëm dhe kanë mbledhur goxha lek. Ti si e shef e para lojën e shifrave, e dyta mundësinë për një rimëkëmbje brenda kësaj vere? Loja e shifrave, pa diskutim që ka vend për subjektivitet edhe gjithse cilin në bazë interesave të veta apo të objektivave që ka mund të bëjë interpretimet ndryshme. Por nuk është më e rëndësishme pjesa e shifrave sesa pjesa e problemit në tërsi në këtë moment, mendoj. Kështu që ne kemi një ekonomi të prekur botërisht tashmë, jo vetëm në Shqipëri. Dhe ky është fakt, që kemi filluar ciklin e rënjes ekonomike gjithashtu është fakt, që ekonomistë shqiptare në këto 2 muaj të paktën mbi 1 miliard euro i mungojnë, edhe ky është fakt. Që janë marrë masa, sigurisht edhe ky është fakt, por masa deri tani për shkak edhe të pamundësisë, kanë qenë më të orientuara drejt planit social sesa drejt rimëkëmbjes ekonomike dhe besoj që masat e marra nga qeveria shqiptare janë në proporcion me mundësinë që ne kemi, por sigurisht të pamjaftueshme si masa, pamjaftueshme janë edhe masat që mund të kenë marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo ekonomitë e zhvilluara të botës, të cilat u prekën nga COVID-19 dhe janë sigurisht masat e para të orientuara drejt anës mjekësore, drejt urgjencës mjekësore për ruajtjen e jetës njerëzve, por sigurisht një fokusim vetëm në një drejtim të caktuar pa u mbështetur edhe në planin ekonomik, do të ishte i mangët edhe do arrinim të nga ana mjekësore të kishim një rikuperim të situatës, por do shkaktonim drama të tjera që tashmë kanë filluar të japin shenjat e tyre, siç janë drama sociale, pamundësitë e përballimit jetesës apo shtimin e konflikteve të caktuara apo reagimit qytetar që edhe për shkak të pandemisë bëhet më i ashpër, më i padurueshëm, edhe sigurisht kemi një komunitet jo vetëm ne por gjithë bota të panjohur me situata të tilla të ngjashme dhe nuk kemi pika referencë se ku të shohim zgjidhje të ngjashme se si i kanë bërë vendet e tjera në raport me ne, sepse kjo ishte një pandemi që i preku të gjithë në të njëjtën kohë dhe të gjithë po improvisojnë. Ne nuk i kemi kaq zore. Dhe të gjithë po improvizojnë dhe të gjithë janë përballë një panjohuri që nuk e dim se çfarë na pret nesër. Pra ne vërtet kemi ndërmarrë si shtet një po themi plan masash për rifillimin e jetës normale, por sigurisht nuk e dim se ky plan masash çfarë derivate do ketë për nesër, për pas nesër apo për muajin tjetër. Kështu që automatikisht jemi detyruar të improvizojmë në varësi të situatës, jo ne për gjithë bota. Është ndryshe nga rastet e tjera ku nuk është e nevojshme pikësh rrotën, mjafton të kopjosh një dikë që e ka zgjidhur. Në këtë rast jemi gjithë duke improvisuar secili me mundësitë dhe me kapacitetet e veta. Po gjithsesi në krahasim me botën, meqense ju referuat edhe rasteve nga bota, kemi pasur një mbyllje të paktën në aspektin ekonomik shumë më të ashpër se sa vendet e tjera. Domethënë, gjithçka u fut në karantinë. A mundet që të ishin marrë masa ndoshta më liberale, duke qenë se edhe numri i të infektuarve dhe i viktimave nga koronavirusi nuk ka qenë edhe aq i lartë. Tishin lënë një lloj frymëmarrje në ekonominë dhe në biznes. Pra mund të ishte një hap. Mund të ishin marrë masa sepse ajo është një vendimarrje, por unë gjykoj që të paktën në pjesën e parë dhe në dramaticitetin botëror që mori pjesa e prapjes së pandemisë, janë marrë masat e duhura sepse duke pasur parasysh edhe kulturën pak mesvetare, jo vetëm shqiptare, që njerëzit janë shumë të afërt me njëri tjetrin, ne përqafohemi nga 4-5 herë, puthemi burr me burr e tjera me radhë, historira nga këto, është e detyrueshme që për shkak edhe të simptomave që ka koronavirusi nga ana mjekësore, mënyrën e shpërndarjes edhe shtrirjen e popullsisë që mund të ketë, është e pamundur që të ndërmerreshin masa lehtësuese sepse do mbrinim në skenar pastaj që sistemi ynë modest shëndetësor nuk do arrinte të përballonte ato. Meqë jemi te skenari fillimi ishte Hapjet pastaj duhet shikojnë në proporcion edhe ne jemi aktualisht mendoj që ka kaluar emergjenca shëndetësore, por tani jemi në fillimin e emergjencës ekonomike dhe sociale e cila për mendimin tim do shtrihet në kohë dhe do kërkoj të paktën mund të arrim të flasim për një bilanc zgjidhjesh apo
Rivendosje të rendit normal ekonomik diku nga fundi viti 2021, kam përshtypjen. Kam përshtypjen se kjo ishte pikërisht pyetja ime. Kaq gjatë do na duhet të rimërkëmbemi, pra do të bëhemi gati për verën dhe për një sezon ekonomik të 2022-shit që të jemi në kushte normaliteti, se nuk është edhe para pandemisë ishim duke lulëzuar ekonomikisht. Absolutisht që po. Këto janë, po themi, vendet me ekonomi të brishta si që jemi ne, apo vendet në zhvillim, e kanë të pamundur që ti rikuperojnë në kohë të shpejtë dëmet ekonomike që shkaktohen nga fatkeqësitë e tilla natyrore. Kështu që automatikisht ne jemi të ekspozuar ndaj kësaj situate dhe do duhet të kemi pak durim edhe të mundohemi që të nxjerrim maksimumin e mundshëm të mesazheve pozitive apo të, po themi, të motivimit për të qenë më të rregullt sa i takon konsumit, jemi më të orientuar drejt produkteve vendase dhe të mundohemi që çdo shpenzim që ne e kryejmë ta bëjmë në mënyrë të tillë që kapitali i shpenzuar të ngelet brenda Shqipërisë. Tu gjej rastin që ti bëj thirrje çdo qytetari që na ndjek që jemi jo nacionalist apo jo kundër hapjes me vendet e tjera, por duke qenë se jemi një vend me deficit tregtar goxhat të madh, e thënë më shqeto, importojmë më shumë se sa eksportojmë edhe pjesën më të madhe të produkteve të shportës ne i marrim nga importi, është momenti që në këtë situatë jemi pak më proteksionist ndaj kompanive vendase. Për shembull, nëse kemi 10 kompani që prodhojnë qumësht në Shqipëri dhe 20 të tjera që importojnë, të mundohemi të fokusohemi tek këto 10. Nëse kemi 5 të tjera që prodhojnë sheqer, oriz, makarona e tjera me radhë dhe 20 të tjera të cilët prapë importojnë, ne të mundohemi që të lëmë kapitalin te kompanitë shqiptare, sepse është një mënyrë e mirë për të mbrojtur me aq sa kemi mundësi ta mbrojmë qarkullim zinxhirin e qarkullimit ekonomik. Pra të konsumojmë logo shqiptare këtë vit. Patjetër që po, kurse pjesa tjetër pastaj është kosto që rëndon gjithmonë kushte krizash, shërbimet, nëse si quhen terminologjinë ekonomike, shërbimet e luksit që janë gjëra jo të domosdoshme, por të nevojshme për komunitetin, do kam për të pasur një reduktim të jashtëzakonshëm edhe kjo vret. Ermali, drejtohesh gjithkohës konsumatorve, çfarë duhet të bëjnë, ndërkohë qeveria çfarë duhet bëjnë nga ana e saj, duhet ne, ndërkohë një këshill për qeverinë ose një mendim ju. Se duhet, okay, do reduktojmë shpenzimet, është e qartë, etj., duhet të blejmë shqip, edhe kjo dihet, ndërkohë qeveria çfarë duhet bëjë? Është reduktimi i shpenzimeve, në fakt, mundësia për të shtuar shpenzime për ata që kanë. Ai do vi natyrshëm reduktimi, po. Një ndicje shumë mirë për të ushqyer zinxhirin ekonomik. Por gjithsesi, patjetër që qeveria është organi i cili ka përgjegjësinë kryesore, praj sa i takon edhe praj sa mund të bëjë me ato mundësi që ka. Por gjykoj që dy paketat e para, sikurse e thashë edhe në fillim, janë të orientuara më tepër për përballimin e dramës apo të pjesës më vulnerabile dhe më të prekur të shoqërisë. Jemi në kushtet që duhet të ndërtohet një paketë tipikisht e posaçme për lokomotivën që tërheq gjithë të zinxhir ekonomik që është sipërmarrja dhe biznesi. A do e bëjë? A ka gjasa për ta bërë një gjë të tillë? A duket sikur po bëjnë lëvizjet? Jo, nuk jam pjesë e grupit. Jo, flas sigurisht, po nuk jam pjesë e grupit. Është marrë të pjesë, sigurisht dhe nëse nuk janë duke bërë, duhet ta bëjnë me urgjencë, sepse rrezikojmë që për shkak të humbjes së një veze të cilën mund ta kishim sot, me mosveprim rrezikojmë të humbasim edhe pulën që mund na prodhonte vezë të tjera për më vonë dhe do të shkojmë drejt kolapsit. Kështu që automatikisht na duhet një ndërhyrje radikale në pjesën e sektorëve më të prekur dhe në pjesën e sektorëve që kanë një numër të lartë punonjësish, pra përkthyer në një mënyrë më thjeshtë, janë shumë familje të cilat ushqehen për t'ju dhënë mundësinë që të përshpërishet zinxhiri i konsumit të përditshëm.